E, ai të shku për Belgjik? Po. Ha, bën me orda? Po. Okej, okay. Te kush? Ha? Te kush për shkon? Babushi. Babushi. Va. Alo. Hajde si shko të qëtë luje, hajde. Hajde li shok të. Opa. Hajde, shko. Të që kjo i cili shu asë një, shkoni, ose këtu. Hip këne, shko atje, ta jë me bire, hip këton, hip këton. Hello. Ai ai ma mo. Te kia ki. Kudosh. Hey, hey. Ajta, ajta, ajta. Hip çatë. Hip mare. Hip. Çetër shako. Te ke çetra. Çe çe. Jo bre, jo, së shmundo shabë. Këndej, të shkallëti. A, me lejë se ka në viranë shumë. Hajde, të e shka silët. Hajde. Hajde, qëto?
Yeah, pretty toy. Skaki je. A da, për shkojmë musil atje. Që atje musil. Hajde këto. Që? Maja. Kaj të rao? Other side? Ma shu? Aje, ma, e fort. Hec këtu të karika pa. Hajde me babin të këtu. Djar. Djar. Shpejte babi. Kujdes, kujdes. Hello.